sot është një ditë shumë e rëndësishme në fakt, edhe për ndryshimet e pritshme në qeveri. Do të jetë në orët e pasdites, por që sigurisht socialistët, opinioni publik, janë atje që sy e vesh për parë se çfarë do të ndodhë, çfarë ka menduar, si ka projektuar kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste, me këtë do të qeverisë do të ketë ose ndryshime pas gjithë atyre zhvillimeve që ne kemi lënë pas. Megjithatë, nëse kemi disa pamje nga kuvendi, do të ishte me interes. Nga ana tjetër, do t'jemi ndoshta pas pak në sallën e kuvendit, nga ana tjetër ka dhe një moment tjetër ku dua të ndalem dhe do të sjell në fakt në vëmendje dosjet bujshme, dosjet hetimore, flasim këtu për emra të njohur në dispozitat e faktet që janë provuar deri në këtë fazë të hetimit, gjykata ka çmuar se porjes posaçme kundër krimit dhe korrupsionit duhet të çojë për ndjekje penale Ilir Beqen me detyrën Ministrë Shëndetësisë dhe Shkëlqim Sanin, ish Ministri i Financave në kohën kur zhvilluar procedura e koncensionit. Pra, flasim këtu për veprën penale, shpërdorim dhe tyre, prantarët e prokurimit publik dhe janë edhe emrat të tjerë në fakt, cilën do t'i përmendim. Jam me kolegun Arsen Rusta. Arsen, përshëndes. Do t'a kem edhe njërë kolegun Rusta, që t'a kem... Pra, Arsen, jemi edhe me zëdhe me figurë në këto momente, dhe do duhet që në fakt në këtë shtator që ne kemi konsideruar të nxehtë, nisim me një çështje edhe kjo mjaft e bujshme që ka të bëjë pikërisht me dy figura, Ilir Beqen, Shkëlqim Sanin, por jo vetëm, edhe të tjerë. Nisim kështu, çfarë ne kemi arritur të sigurojmë dhe si do të vijojnë hetimet, dhe më pas tek pritshmëritë që kemi për këtë muaj. Dhe jo vetëm. Më të në live ka mundur të siguroj vendime gjyqtare të Orion Bani për 328 faqesh, ndalur në faqen 323, gjyqtari Bani kërkon që prokuria e posaçme të marrë në hetim ish-ministrin e shëndetësisë zotin Ilir Beqa, po jo vetëm atë, dhe antarët e komisionit vlerësimit të ofertave me styrë shtetasin Gentian Këri, Spiro Kuro, Leonard Gramshi, Hektor Balluku për veprën penale të shpërdorimit detyrës. Ndalur tek ish-ministri, zoti Ilir Beqa, gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit kërkon që ai të hetohet për veprën penale të korrupsionit aktiv dhe korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë ose të zgjedhurve vendor. Nga ana tjetër ai kërkon po ashtu në vendim, pra gjyqtari Bani kërkon që të bëhet edhe një hetim pasuror për Beqan për të kuptuar arsyen pse ai ka favorizuar dhe ka ndikuar që kompania Sani Service të fitoj koncesionin e sterilizimit. Nga ana tjetër në vendim thuhet paktën argumentin 166.4, gjithashtu mbështetur në dispozitat e mësimre, si dhe faktet e provuar deri në këtë fazë të hetimit, gjykata çmon se ka indicie të mjaftueshme që prokuroria e posaçme kundër krimit të korrupsionit të bëjë një hetim të plot të gjithanshëm në këtë drejtim, fakt i cili nuk rezulton nga fashikulli hetimor i bërë deri më tani. Kjo do të provojë, thot gjykata, nëse e gjithë veprimtaria e paramenduar kriminale planifikuar në detaj nga personat në hetim është bërë thjesht për shkak të marrëdhënie të ngushta shoqërore të personit në hetim Ilir Riepaj, apo është rrjedhje përfitimi të parregullt nga korrupsioni i zyrtarëve që kanë marrë pjesë në këtë procedur. Për këtë nevojitet një hetim pasuror, për shembull në aktet e prokurisë rezultojnë fakte se shtetasi Admir Ibrahim Daca, pra administratori i kompanisë Sani Service, së bashku me shtetasin Ilir Hamdi Beqaj me detyrë ministri i shëndetësisë, kanë dalë duke përdorur linjën e Tiranë vjen duke bërë një udhtim me të njëjtat orare, me të njëjtin destinacion. Gjithsesi, pikërisht për këtë hetim ka reaguar dhe ish-ministri i shëndetësisë zoti Ilir Beqa, i cili thotë që është thjesht një koincidencë dhe nuk ka asnjë lidhje, por nga ana tjetër gjykata thotë se ka indicie të mjaftueshme për të bërë një hetim pasuror, një hetim për korrupsion aktiv e pasiv ndaj ish-ministrit të shëndetësisë. Mocion live është interesuar pran prokurorisë posaçme, prokurori Detvin Kondili, i cili ndjek fashikullin e dosjen penale të sterilizimit, a i thot se pikërisht për ish-ministrin e shëndetësisë zotin Ilir Beqa dhe ish-ministrin e financave zotin Shkëlqim Cani ka një hetim të hapur për te kërkesës për masa sigurie të bërë për 8 persona, me styre 2 areste në Burg, Klodian Riepaj, ish zëvendësministri i shëndetësisë dhe ish vartësi zotit Beqa dhe biznesmeni Ilir Riepaj. Çdo thot kur nis hetimi pasuror. Para një herë kjo është vetëm se çfarë thot gjykata, ne nuk e dim se nëse ka nisur ose jo. Por gjithsesi, çfarë ndryshon dhe sa gjasa ka që të vijohet proceduralisht edhe më tej, se deri tani ne kemi parë disa procese. Por jo tek ish-ministri. Ky vendim
Ky vendim është i ekzekutuar nga data 17 gusht së pari me masa e sigurisë dhe ndalimin e 8 persona, më pas caktimi 2 arreste në burg, 4 arreste në shtëpi dhe 2 detyrim paraqitje. Ndalur tek vendimi i gjykatës është apo jo detyrues për prokurorin deri në këto momente nuk është ankimuar nga prokurori në gjykatën e posaçme të apelit, çka do thotë se është në fuqi. Ende nuk ka një përgjigje nga prokuroria e posaçme nëse ka nisur hetimin pasuror ndaj ish-ministrit të shëndetësisë zoti Beqer, por të paktën SPAK konfirmon se ka një hetim të hapur për zotin Beqa, e ka për korupcion, e ka për shpërdorim detyra, apo e ka për hetim pasuror, kjo mbetet për të sqaruar nga ky moment në vim, por për ashtu është i hapur hetimi edhe për ish-ministrin e financave zoti Shkëlqim Cani, i cili rezulton se me të njëjtin studim fizibiliteti fillimisht e ka refuzuar për ta paguar ose për ta marrë në financim koncesionin e sterilizimit dhe 45 ditë më pas sot gjykata me të njëjtin studim fizibiliteti pa ndryshuar asgjë, duke qenë një copy paste, pra një studim fizibiliteti i njëjtë me të parin, zoti Cani pranon ta firmos duke dhënë dritën jeshile nga Ministria e Financave pasi për të kaluar një koncesion i partneritetit publik-privat, qoftë si në këtë rast sterilizimi, por në çdo fushë tjetër duhet pëlqimi disa institucione, përfshi Ministrinë e Financave, Ministrinë Propozuese, Ministrinë e Drejtësisë, Avokaturën e Shtetit. E më pas merë edhe pëlqimin nga qeveria, si që ka ndodhur në rasin e koncesionit të sterilizimit. Zoti Beqa e ka kaluar një filtr të SPAK duke dëshmuar për afrën nëntor një vit më parë. SPAK ka konfirmuar se do të ketë një fletëtirje të dytë ndaj ish-ministrit të shëndetësisë, po deri në këto momente kjo fletëtirje është ende në kuadrin e burimeve, nuk është ezauruar ose nuk është ekzekutuar zyrtarisht për të mbërritur sërish nga e para. Nga ana tjetër, SPAK ka marë si vendim detyrues një shënim nga gjykata që personat e dyshuar me styre ata të cilët janë me detyrim paraqitje si mjeku Genc Byrazeri, po ashtu edhe mjeku tjetër zoti Gjata, që është edhe rektori i Universitetit të Mjekësisë, të paraqiten çdo të premte në ora 10 siç ndodhi javën e shkuar, dhe këtë të premte që të javës që sa po kemi nisur, ata do të paraqiten sërish pasi kanë masën detyrim paraqitje dhe do të kenë fazat e deklarime për para prokurisë për këtë hetimi cili si pas SPAK përfshin shumë persona dhe është ende i hapur. Kërkohë, ne kemi dokumente, do t'jene edhe në faqen tonë në zyrtare më të cënë të vëpikale, po ideja është kuptojmë edhe diçka tjetër, arsen që lidhet me çështjet e tjera të cilat konsiderohen të bujshme, do shta ne ende nuk dim t'i ndajmë se çfarë janë të bujshme, ai shumë dosje, kanë marë rëndësi të cilat ka pritshmëri të lartë edhe të opinioni publik pas reformës në sistemin e drejtësisë, një investim, le të themi edhe me një vëmendje edhe nga partnerët tan kryesorë, sikurse janë Shtetet Bashkuara të Amerikës apo dhe Bashkimi Evropian. Po ideja është për ta kaluar pak te ky shtator, se ne thamë që të gusht do të ishte i nxehtë. Çfarë presim, Arsen? Përveç kësaj që ne rezauruam dhe dokumentave që ti ke arritur sigurosh që për pak do të jenë në faqen tonë zyrtare, dhe është kuptojmë se si është, pra ku është e përqendruar, se gjitha ajo se çfarë do të ndodhë në SPAK besoj do të diktohet të zhvillimet politike. Bijem dakord për këtë, edhe së bashku. Në këtë sezon të cilën kemi nisur, SPAK ka drejt përfundimit të afateve hetimore disa dosje të rëndësishme, përfshi atë të ish presidentit të Republikës, zoti Ilir Meta, përsa i përket aferës së lobimit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zoti Meta ka qenë pranishëm në SPAK dhe ai thotë që përgjësia është atyre që kanë drejtuar Partinë Lëvizje Socialiste për integrim në kohën që ishte president dhe sot është kryetar i Partisë së Lirisë. Nga ana tjetër është i hapur operacioni dhe dosja Metamorfoza, po ashtu plumbi art, nga ana tjetër është dosja e Çekapit, një tjetër koncesion i cili është në filtrat dhe në kontrollin e SPAK për gjatë hetime. Ne kemi raportuar teksa mbyllëm sezonin në Mocion Live edhe për personat cilët janë pyetur për llogaritë e hetimeve për dosjen e Çekapit, ku rezulton se ata kanë kryer Çekapin disa herë dhe pse janë në rezidencë, siç ishte rasti afro 30 banorëve të qytetit Elbasanit, rezulton se ata e kanë kryer në Elbasan, në Gramsh, në Cerrik, në Belç, në Librazhd. Kjo fiktivisht për të rritur faturën që buxheti i shtetit do duhet i paguaj Çekapit, është prapë sërish një koncesion që lidhet me fushën e mjekësisë, kundër krimit e korrupsionit, dosje po ashtu ka të hapura, kundër trafikut të lëndëve narkotike, por çka konsiderohen të rëndësishme është operacioni Metamorfoza, i cili përfshin zyrtar të lartë policisë që ndoshta nuk do ta kenë mundësinë për të kaluar shkallët e SPAK si persona që do të japin deklarime, por do të arrestohen siç ka ndodhur me rastin edhe të zyrtarëve të tjerë përfshi këtu dhe
Altan Bistri, një zyrtar i lart policie, i cili në kuadrin e një grupi strukturuar kriminal së bashku me biznesmenin Plum Gjoka dhe prokurorin ish drejtuesin e prokurisë së Kuksit Gjevaj Lita janë në qeli në kuadër të një grupi strukturuar kriminal i cili arrinte kryente edhe vrasje. E kuptoj. Mirë se ndoshta po mbylli për momentin. Do të jemi sërish së bashku në varësi të zhvillimeve, pritshmërisë që ne kemi